Ndajmë dhe punojësit shëndetësar në një kohë shumë shpejt. Vaksinimi kundër gripit ka nisur me personelin mjekësor, personat e moshuar me sëmundje kronike dhe gratë shtatzëna. Kështu deklaroi ministreja e shëndetësisë Ogerta Manastirliu nga qendra e vaksinimit në njësinë bashkiake numër 10, ku ndoqi nga afër nisjen e këtij procesi. Ne kemi filluar këtu në qendrën shëndetësore 10, por në disa qendra shëndetësore paralelisht, jo vetëm vaksinimin kundër gripit për personelin ton shëndetësor, që është fokusi i parë i fazës parë, por paralelisht edhe me vaksinimin kundër gripit për të gjitha ata të moshuar, të cilët janë të smur kronik apo gratë shtatzëna. Sipas saj, në Shqipëri kanë mbërritur 35.000 vaksina kundër gripit, ndërsa janë porositur 200.000 të tjera për të plotësuar nevojat e grupeve të rrezikut. Vaksinat kundër gripit, që thuajse ishin harruar vitin e fundit për shkak të koronavirusit, janë mirëpritur kryesisht nga të moshuarit. Kështu vetëm mund të mbrohemi. Ne bëjmë detyrën të mbrohemi sa më shumë tani nga këto virozat e gripit edhe gjithashtu edhe Covidin, dozën e tretë të gjithë ta bëjmë. Megjithatë, paralelisht vjen puna edhe për vaksinat anti-Covid. Në terren për vaksinimin anti-Covid, shumë mirë, shumë faleminderit dhe sa më shumë intensitet. Të dyja llojet e vaksinave, ato kundër gripit dhe kundër COVID-19, garantohen falas nga shteti, ndërsa autoritetet vijojnë të bëjnë thirrje për sa më shumë vaksinime, në mënyrë që edhe mbrojtja të jetë më e madhe. Të moshuarit.